Instituti i Studimeve të Historisë së Lumos Këndo ka publikuar apo ka nxjerrë në dritë vëllimin e 5 veprës së zgjedhur të Mitat Frashërit, i cili përmbledh publicistik, diplomaci, filozofi, kujtime e të tjera si këto. Historiani dhe profesor Huran Butka është marrë me botimin e kësaj vepre. Çfarë është ky vëllim i 5 i Mitat Frashërit? Siç e përmendët dhe juve, që e keni lexuar librin që sapo doli, është një përmbledhje me studime të shumë llojshme, të shumë fushave, të përgatitura dhe të botura me rastin e 112 vjetorit të Kongresit të Manastirit, përndesh të ti Kongresit dhe të kryetarit të ti Mitat Frashërit. Lënda është e shumë llojshme dhe aktuale për çdo kohë, për shqiptarët. Histori dhe kritik historike, letërsi dhe kritik letërsie, kujtime të ndryshme, nga të gjitha kohët dhe në mënyrë të veçantë kujtime për periudhën e lidhjes shqiptare të Prizrenit me fytyrën e Abdyl Frashit, babait të Mitatit, kujtime për pavarësinë dhe portretizimi i Ismail Qemalit dhe i figurave të tjera si Isa Toptan dhe figurat të tjera që kanë luajtur rol pozitiv dhe negativ në shpallën e pavarësisë. Çfarë është ndryshe nga vëllimet e tjerë ky vëllim i 5 i Mitat Frashit? Ndryshe ose për bën një rësti është Mitat Frashëri shkencëtar, në kuptimin e mirë fill të fjalës. Përveç publicistikës edhe historisë që u përmend, si shkencëtar ai shquhet për studimet dhe shfaqjet për studimet në gjuhën shqipe ose për gjuhën shqipe, për autorët e vjetër të letërsisë shqiptare si Frangu i Bardh, Budi, Bogdani, Kristoforidi dhe më në fund Marko Boçari, dorëshkrimin e të cilit, fjalorin e të cilit ai e zbuloi në arkivat e Parisit. Si shkencëtar gjithashtu për studimet e udhëtarëve tuaj në Shqipëri deri në shekullin 19. Pra, nëpërmes udhëtarëve dhe personaliteteve të Evropës, ai na paraqit situatën në Shqipëri nga shekulli 16, 17, 18 dhe 19. Jetën, mentalitetin, virtytet, të metat, shpirtin luftarak e shumë të tjera që shpjegojnë jo vetëm gjendjen e atëhershme, po edhe situatën e sotme të shqiptarit. Kjo kolan përfundon këtu me vëllimin e 5 apo do vazhdoj akoma? Kjo kolan vazhdon, siç e kemi mbledhur materialin, në 12 vëllime. Është një pasuri e jashtëzakonshme kulturare dhe historike që jepet për herë të parë kombit shqiptar. Në fund është edhe bibliografia edhe veprave të Mitatit, po edhe bibliografia në përgjithësi e botimeve shqiptare. Është një pasuri e jashtëzakonshme kulturore për kombin shqiptar. Faleminderit zoti Butka për këtë vëllim të bukur dhe shumë me vlerë që i ke sjellë letrave shqipe. Edhe unë ju falenderoj juve. Librin përveç se në librari mund ta gjeni të nderuar teleshikues edhe në aplikacionin e shkarkuar në çdo Android me titullin Panairi i librit.